Fshati si duket edhe shteti, edhe bashkia, domethënë shkojnë larguar që nga fshati. Nuk i kushtojnë shumë rëndësi fshatit. Pra kanë qenë më afër dikur e thua po larguar? Kanë qenë më afër, më afër, kanë qenë, filluan, por megjithatë këto kohët e fundit probleme, unë jam nga Rrokali poshtë. Po. Nuk e di këtu, edhe këtu ka probleme, po ne Rrokali poshtë kemi më shumë probleme. Pse? Do të thuash ti. Të nisim që te ujit, i vaditjes edhe i pijshëm. Uji i vaditjes që në kohën e demokracisë, që shpërtheu demokracia, neve ujë kemi në shko mali, bukuri e madhe është. Uji del, mal, që përrua këtu? Po? Shkon i gjithë në Shkumbin. Pse shkon në Shkumbin? Është një Te shtëpia atje shkon? Po. E shkon në rrasën atje, rrasën e zezë atje? Po. Po është atje. Po. Atje marrim ujin në Rrokali poshtë. Këtu, uh -huh. kryet përrot këtu. E marrim ujin. Shkon në fshatin tonë. Pa ditë do t'i dhe ta keshë këtë po. Ajo ka shpërtheu demokracia, s'ka vëndo njeri atje. U prish kanali? U prish kanali. Prish kanali, duket kanali, si po. shkon. Po, si e merrni ujin tani? Hiç. Ça sjell Zoti? Ça sjell Perëndia lart, atë marrim ne. Ujit e pijshëm, kemi, domethënë, 3 muaj një ujë ka këtu, 3 muaj. Të verës, apo të dimrit? Tashti, tashti. Tashti, vjen vera ju? Vjen me orar, vjen një orë, 2 orë, s'ka ujë. Po pijet ai ujë? Pse, pse s'ka ujë? Ajo mali është nga rreth nga mali. Ai nga mali vjen. Nga mali rreth. E marrim lart neve ujit edhe e çojmë në një depozit atje. Ajo depozita ka që në kohën e demokracisë. U prish sistemi, fshati bëri një pucet bashkia atje, bëri një pucet, mund të ketë më jara, 100 kuintal, 100 kuintal ujë, berë shumë më së Fillimisht, domethënë nuk vënë hiç atje, domethënë rritë, bënte, shkonte, domethënë me të gjitha. Po, ka kohë për të gjithë, mos u mërzit. Jo, do, flasim për problemin e ujit njëherë. Iku ajo punë, erdhi bashkia, vuri tubat, tubacionin. Linjën e re. Linjën e re, tubacionin. Ka 2 vjetë, gati 2 vjetë është i. Ujtë s'po vjen njëherë. Ujtë është. Edhe me linjën e re nuk e Linjën e re s'ka filluar hiç. Tani më, uji i pijshëm është i disponueshëm për shumë më tepër familje se sa ndonjëherë tjetër në historinë e Shqipërisë, përfshirë dhe vitet përpara këtyre viteve, që do thotë që kështu si në Pogradec, ku ka mbetur vetëm një komunë, Trebinja, ku po punohet, është në kantier ujësjellësi, gjithë pjesa tjetër ka ujë të pijshëm 24 orë. Me linjën e vjetër thashë njëherë ne ham, si të thuash, problemet mëdha, njëherë vjen, njerëz vjen, 3 orë, 2 orë, një orë, domethënë si mas. Dikush më tha mua që as nuk pijet ai ujë, ka dhe kanë gjetë dhe zhaba aty brenda, është e vërtet? Ka, kanë gjetur. Është e vërtet? Me linjën e parë kanë gjetur. Me linjën e vjetër. Ka, Edhe gjarpri. Ka. Ka shumë, soj ka hyrë në pusetet aty ka hyrë. Ka, domethënë puceta njëherë, është e pa disponueshme. E pa pijshme. Pa pijshme, domethënë, i kanë vënë atje një tarracë si, e mbulojnë atje, edhe një.